Shek dhe mjaltë, dy superfuqi bashkë për rigjenerimin e qelizave. Shega, ky superfrut me fara të kuqe si rubini, është shumë i pasur në vlera që ushqejnë dhe mbrojnë organizmin nga kokat tek këmbët. Kokrat e kuqe të shegës konsiderohen edhe si çelësi një lëkure të shëndetshme dhe plot shkëlqim rinor. Shega e ushqen lëkurën në disa shtresa sepse është shumë e pasur me vitamin C. Vajrat esencial të shegës promovojnë rigjenerimin e epidermës dhe riparimin e dëmtimeve nga radikalet e lira dhe nga dielli. Si pas të dhënave që kemi, shega është shumë e pasur me antioksidant të cilët nga dalsojnë plakjen duke nëzitur prodhimin e kolagenit. Maska me shek dhe mjaltë për një lëkur rinore. Për përgatitjen e kësaj maske ju nevojite, një lukë gjelle me maskë kremoze nga kokrat e shegës, dy lukë gjelle me mjaltë. Përgatitja. Hidhni kokra të rreth gjysmës së një shege mesatare në një mikser dhe përzijeni derisa të formoni një lugë nga kjo masë kuqe. Më pas shtoni mjaltin dhe përzijeni sërish derisa masa të jetë e njëtrajtshme. Vendoseni maskën në fytyrë dhe mbajeni për 30 minuta. Më pas lajeni fytyrën me ujë. Kjo maskë duhet bërë 2 deri në 3 herë në javë. Kombinimi magjik i mjaltit me shegën. Mjalti është një produkt shumë i mirë për lëkurën. Ai e ushqen lëkurën në thellësi, e pastron atë nga aknet dhe bakteret dhe nga dalson plakjen. Si pas informacioneve që kemi, mjalti dhe shega janë shumë të pasura me antioksidante nga dalsojnë plakjen. Të dy produktet së bashku e hidratojnë, ushqejnë dhe zbusin lëkurën duke i dhënë asaj nur dhe shkëlqim rinore të shëndetshëm. Shega dhe mjalti janë ndër përbërësit kryesor të kurave më të lashta të bukurisë të praktikuara nga mbretëresha e gra fisnike të të gjitha korave. Vlerat të tjera të mjaltit dhe shegës. Shega luan një rol thelbësor në sekretimin e enzimave në sistemin tretës. Nëse përzieni 250 ml lëng shege me një lukë çaj me mjalt dhe pini atë rregullisht, do të përmirësoni tretjen. Nëse përzieni nga një lukë gjelle me lëng shege, lëng gjingjerfili dhe mjalt, do të përfitoni një shurup të jashtëzakonshëm që lufton kollën dhe të ftohurën në mënyrë natyrale.